Regarding the fight of the thunder against the bell, the queen and the first penal, the queen and persona, the queen and the other, the queen and the other, also the financing of the terrorism. Here in the Bashku Pomium, the Shikur and the Nation of the Penal, the Minister of the Covid Penal, the Tony and the Queen and the Third Gate Gate Booking. Nëse Elvidia do të përsëritet, gjykata do të urdhërojë daljen jashtë të të gjithë personave, qoftë në publik, qoftë në pandemi. Po dalë, po dalë, se dhe jemi në dhe kjarin në fajton, të kërën e të dhe kërës penale, të kam dhe të kërën si bada, në citja të kërja publike, propaganda për kërën e dhe kërën me qëllime terroriste, kërën në bashkë përmim për shukuar nga në tishën e 32, 25 sekundit penale, të dënimin e kërën e kërës dhe dhukim. Dhe kjarin në fajton të kam dhe kërën si bada, Prokurimi të vetë njës penale, në cikja u rekjes ose lindje, u kryo në bashkëpunim, për shikuar nga në 265 dhe 25 të kodit penale, dhe dënimin e ti me 3 vjetë burgeni. Në aktikim të nemi 55 të kodit penale, në bashkëm të të njës, i pandemur i genë si balë, të nëllë të të njënështë të njënështë të njënështë të njënështë të njënështë të njënështë. Në bojnë të dënimin do të kërojnë nga tita arestimi të ti dhe do të kryo të një kutë të sigurisë të lakë. Deklarimi fajtor të pandemur i gjertë fashja, Prokurimi të vetë njës penale, persona të kryen e vita në qërime terroriste ose të financimin të terroriste. Kryen e bashkë komite, shkipuar nga një 231 dhe 25 të kodit penat e dhimin e 23 dhe djetë kërkim. Dhe kërimi fajtor, të pandoj gjerët fashë, të kryen të dhe kërës penat, në cipja, kërja publike dhe propaganda për kryen e vita në qërime terroriste. Kryen e bashkë komite, shkipuar nga një 232 dhe 25 të kodit penat e dhimin e 25 dhe kërkim. Dhe kërimi fajtor, të pandoj gjerët fashë, Prokurimi të drejtës penale, nxitja urejtjes ose grindjeve, kryer në bashkëpunim, parashikuar nga 1.65 dhe 25 të kodit penal të